Unë gjeli si pasionit, kapitulli 4. Pra, kur Zoti mori vesh se farisejt kishin dëgjuar se Jezusi po bënte më shumë dishepuj dhe po pagëzonte më shumë se gjoni, ndonë se nuk pagëzonte Jezusi vetë, por dishepujt e ti, e la Juden dhe shkoj përsëri në Galile, por duhet të kalonte në për Samari. Arriti pra në një qytet të Samaris që quaj Sihar, afër tokës që Jakobi kishte dhënë Jozefi biri të vetë. Por aty ishte pusi i Jakobit dhe Jezusi i lodhur nga udhëtimi, ul pranë pusit, ishte rreth orës 6. Një grua nga Samaria erdhi të nxjerrë ujë dhe Jezusi i tha: "Më jep të pi." Sepse dishepujt e vet kishin shkuar në qytet për të bler ushqime. Por gruaja samaritane i tha: "Po qysh ti që je jud kërkon të pish prej meje që jam një grua samaritane?" Sepse judenjt nuk shoqërohen me samaritanët. Jezusi u përgjigj dhe i tha: "Po tani je ti, dhuratën e Perëndisë. Dhe kush është ai që të thotë, më jep të pi, ti vetë do të kërkoje nga ai dhe ai do të të jepte ujë të gjallë." Gruaja i tha: "Zot, ti nuk ke asnjë kohë për të nxjerrë dhe pusi është i thellë. Nga e ke pra atë ujë të gjallë? Vallë, jemi mal se Jakobi aty ynë, që na dha këtë pusë dhe piu prej ti, ai vetë bitë e ti dhe baktitë e ti." Jezusi u përgjigj dhe i tha: "Kushdo që pi nga ky ujë do të ketë përsërjetje. Por kush pi nga uji që do t'i jap unë, nuk do të ketë më kurrëtje për jetë. Por uji që unë do t'i jap, do të bëhet në të një burim uji që gufon në jetë të përjetshme." Gruaja i tha: "Zot, ma jep këtë ujë, që unë të mos kem më etje dhe të mos vi këtu të nxjerr ujë." Jezusi i tha: "Shko ti dhe burin të ndeja këtu." Gruaja ju përqish dhe i tha: "Unë nuk kam burë." Jezusi i tha: "Mirë the, nuk kam burë, sepse ti kishe 5 burra dhe ky që ke tani nuk është burri ju. Për këtë ke thënë të vërtetën." Gruaja i tha: "Zot, po shoh se ti je një profet." E tritan adhuronin mbi këtë mal dhe ju thoni se në Jeruzalem është vendi ku duhet të adhurojmë. Jezusi i tha: "O grua, më beso. Vjen ora që asë mbi këtë mal, asë mbi Jeruzalem, nuk do të adhuroni ati. Ju adhuroni atës që se njini, ne adhurojmë atë që njojmë, sepse shpëtimi vjen nga judejt. Por vjen ora, ma dhja jo ka ardhur që adhuruesit e vërtet, të adhurojnë ati në frymë dhe në të vërtetën, sepse të tilë janë adhuruesit që kërkon ati. Perëndia është frymë, dhe ata që adhurojnë, duhet të adhurojnë në frymë dhe në të vërtetë." Gruaja i tha: "Unë e di se do të vi Mesia, që i quajnë Krisht. Kur të ketë ardhur ai, do të na kumtoj çdo gjë." Jezusi i tha: "Unë jam ai që po të flet." Në këtë moment erdhën dishepujt e tij dhe u mrekulluan që po fliste me një grua. Por asnjë nuk i tha çfarë do, ose pse po flet me të. Atëherë gruaja i la kohën dhe u kthye në qytet dhe u tha njerëzve: "E janë i të shikoni një njeri që më ka thënë gjithçka që unë kam bërë. Vallë, mos është ky Krishti?" Dolën pra nga qyteti dhe erdhën tek ai. Ndërka ishte dishepujt e vet po i luteshin duke thënë: "Mësues, ha." Por ai u tha atyre: "Unë kam një ushqim për të ngrënë të cilin ju se njini." Prandaj dishepujt i thoshin njëri tjetrit: "Mos i sollit vallë dikush për të ngrënë?" Jezusi u tha atyre: "Ushqimi im është të bëj vullnetin e ati që më dërgoj dhe të kryej veprën e ti. A nuk thoni ju se ka edhe 4 muaj dhe vjen korja? Ja, unë po ju them, grini sy tuaj dhe shikoni fushat që tash më zbardhojnë për korjen. Korsi e merë shpërblimin dhe mbledh frutin për jetën e përjetëshme, që mbjellësi dhe korsi të gëzojnë së bashku. Sepse në këtë vërtetuaj të thana, një mbjell dhe tjetëri korë. Unë ju dërgova të korni atë për të cilin ju nuk u munduat, të tjerët u munduan dhe ju hytë në mundin e tyre." Dhe shumë samaritan nga i qytet besua në të, përshka këtë fjallës që gruaja dëshmoj. A i më tregoj që kam bërë gjithë shka që kam bërë. Por kur samaritanët erdhën tek ai, u lutën të qëndroj me ta dhe i ndenjë aty 2 ditë. Dhe shumë më tepër njerëz besuan përshka këtë fjallës e ti. Dhe ata i thoshin gruas: "Sësh më vetëm për shkak të fjalëve të tua që besoj,
por sepse ne vetë kemi dëgjuar dhe dim se ai është me të vërtetë Krishti, shpëtimtari i botës. Por si kaluan ato dy ditë, ai u nis për tej, prej andej dhe shkoi në Galile. Sepse vetë Jezusi dëshmoi se një profet nuk nderohet në vetlidhjen e vet. Pra kur arriti në Galile, galilejësit e pritën, sepse kishin parë të gjitha ato që kishin bërë në Jeruzalem gjatë festës, sepse edhe ata kishin shkuar në fest. Jezusi erdhi pra, përsëri në kanë të Galiles, ku e kishte bërë ujin verë, dhe aty ishte një nënpunës i mbretit, djalit të cilit ishte sëmurë në Kapernaum. Ky kur dëgjoi se Jezusi kishte ardhur nga Judea në Galile, shkoi edhe ai dhe ju lut që të zbriste e ta shëronte birin e tij që ishte gati për vdekje. Atëherë Jezusi i tha: "Po të mos shikoni shenja dhe mrekullinë nuk besoni." Nënpunësi i mbretit i tha: "Zot, zbrit para se djali im të vdesë." Jezusi i tha: "Shko, djali yt jeton." Dhe ai njeri i besoi fjalës që i tha Jezusi dhe shkoi. Pikërisht kur ai po zbriste, i dolën përpara njerëzit e vet, shërbëtorët e vet dhe e informuan duke thënë: "Djali yt jeton." Ai pyeti ata në çfarë ore u bë më mirë. Ata i thanë: "Dje në orën e 7 e laneve." Atëherë i ati e kuptoi se ishte pikërisht në atë orë në të cilën Jezusi i kishte thënë: "Djali yt jeton." Dhe besoi ai dhe gjithë shtëpia e tij. Jezusi bëri edhe këtë shenjë të dytë, kur u kthye nga Judeja në Galile.